E shtyllë panarit vijon të mbetet e bllokuar prej 30 ditësh për shkak se dbora ka shkuar mbi 50 cm, ndërsa banorët të vazhdojnë të jenë të izoluar. Lorina Kodra do të na përcjellë informacionet më të fundit. Lori, presim vetëm pak çaste sapo të kemi të mundur lidhjen me gazetaren ton Lorena Kodra, cila do të na përcjell informacionet më të fundit sa i përket situatës në qarkun e Korçës. Po Lori. Senata, të përshëndes. Si përfshihet situata, ku ndodhesh në këto momente? Të përfshir nga rreshjet e borës që prej orës 5 të mëngjesit. Rreshjet vijnë të bien ende, ndërsa në disa zona janë të shoqëruara edhe me erë të fortë. Kontraktorët kanë zbritur në teren që prej orëve të para të mëngjesit për mirëmbajtje dimërore, pastrim dhe kriposje. Sektori qarkullimit rrugor bën të ditur se për mjetet e vogla, qarkullimi rekomandohet me zinxhir në aksin nacional Korçës-Sek, më konkretisht në qafën e Qarit, në segmentin rrugor të Dardhës dhe në Voskopoj. Gjithashtu vijon të mbetet i bllokuar rruga rurale shtyll Panarit, ku rreth 200 banor në fshatin Panarit ndodhen të izoluar prej gati 30 ditësh, ndërsa autoritetet lokale nuk kanë mundur të ndërhyjnë në këtë rrugë për shkak të situatës. Gjatë gjithë këtyre ditëve banorët janë munduar të hapin rrugët me mjete rrethanore, por nuk kanë mundur ta hapin dot për shkak të trashësisë së madhe. Duhet të themi se fshati ndihm këtyre banorëve, Lorena. Senata dhe njerëzit nuk të dëgjojnë? Çfarë është bërë për t'u ardhur në ndihmë këtyre banorëve? Deri në këto momente, Senada, nga autoritetet lokale nuk është mundur të depërtohet në rrugën rurale të shtyll Panaritit, për arsye se deri në këto momente bora shënon rreth një trashësi prej gati 50 cm dhe kjo e bën të pamundur që firmat kontraktore të ndërhyjnë në këtë rrugë, ndërkohë që vetë banorët janë të izoluar prej gati 30 ditësh dhe kjo e bën edhe më të vështirë jetesën e tyre, për arsye se atyre po ju mbarojnë edhe ushqimet apo edhe ushqimet bazë për vaktit e tyre, një mundësi jetese për ata në fakt me të cilën vetëm në këtë mënyrë edhe ushqehen. Por ndërkohë, ashtu siç e thash Senata, deri në këto momente nuk ka patur ndërhyrje nga autoritetet lokale për sa i përket kësaj rruge, pasi edhe rreshjet e sotme kanë bërë që trashësia e borës të shtohet edhe më tepër. Ndërkohë mund të themi që është një nga fshatrat Senada i cili qëndron më gjatë i izoluar nga të gjitha fshatrat e tjera të zonës juglindjes. Ndërkohë që për sa i përket trashësisë së borës në qytet ka arritur deri në 10 cm, ndërsa rreshjet vijojnë të jenë intensive. Për sa i përket qytetit të Korçës, rreshjet vijojnë të bie, ndërsa për gjithë ata turistë që do t'i drejtojnë qytetit juglindor për fundjavën, duhet që mjetet e tyre t'i pajisin me gomat e dimrit, pa haruar të mbajnë me vete edhe zinxhirët për në zonat të caktuara. Një fundjavë ndryshe duhet të them kjo Senada, jo vetëm për të shijuar gatime tradicionale, por edhe për dëborën e cila i ka dhënë një tjetër pamje qytetit turistik të Korçës. Shohim nga pamjet shumë bukur, ndërkohë për të mbetur tek zonat më problematike, tek fshatrat, a ka fshatra ku mungon energji elektrike? Për sa i përket zonave me mungesë energjisë elektrike, deri në këtë moment nuk është raportuar për mungesë energjisë elektrike në zonat e thella malore, por mund të themi se zona e Moglisës kanë pasur gjithmonë probleme me energjinë elektrike për sa i përket gjatë periudhës së dimrit dhe rreshjeve. Ndërkohë që deri në këtë moment, edhe nga informacionet që kemi nga prefektura, ende nuk bëhet e ditur nëse zonat e thella malore vuajnë mungesën e energjisë elektrike apo jo. Ndërkohë për sa i përket të gjitha akseve nacionale që të çojnë drejt bashkive të juglindjes, janë të gjitha të hapura dhe të kalueshme vetëm me goma dimërore. Ndërsa për sa i përket segmentit rrugor të Dardhës, Voskopojës dhe qafës së Qarit, janë të kalueshme vetëm me zinxhir. E qartë. Mirë, faleminderit Lorena për gjitha informacionet që përcollën në studio. Faleminderit ju.